Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia i shoqëruar dhe nga deputeti Ditmir Bushati inspektoi mbylljen e punimeve për rrugën Alidemi. Velia i theksoi se ky është një nga projektet kryesore që synon përmirësimin e infrastrukturës në njësinë numër 1. Dua t'jap dhe një lajm të mirë për zonën që ura e Shkozës do të jetë investimi i radhës në infrastrukturë për këtë zonë. Ambicia jonë është që Shkoza, gjithë zona Alidemit, të jetë pjesë e Tiranës policentrike. Do të thotë që të ketë mjaftueshëm infrastrukturë për të funksionuar si të ishte një qytet në vete, me shërbimet, me shkollat, me institucionet e tjera arsimore. Rehabilitimi i rrugës Alidemi në një gjatësi prej rreth 2 kilometrash u vjen në ndihmë rreth 55.000 banorve që jetojnë në këtë zonë.